Labova dhe mbar besimi i krishter sot kanë një ikon të rall të besimit, kishën e Labovës së kryqit që i kushtohet shënëmërisë. Ishte dëshira e komunitetit vendas që gjeti dhe përkrahen e kryeministrit Edi Rama që kishës në rënim me sipër t'i rikthehej shkëlqimi. Rijetësimi i kishës dhe ndërtimi asfaltimi i rrugës automobilistike Labovë-Libovë ka bërë që numri turistëve është rritur dhe porritet vazhdimisht. Kisha e lindjes shënëmërisë, por në kontje me grahmat e fundit për të rëzuar. Biseda shkurtër me kryeministrin zoti Edi Rama në Gjirokastër bëri që u vlerësua nga kryeministri dhe në një kohë shumë shkurtër filluan punimet. Fëtuan këtë monument të rrallë dhe sot kursohen si nuset e Labovës. Pengesat e mbashme që turistët vinin në Farlëndi dhe ikin nga rruga e keqe, sot është evituar nga kjo punë e madhe që bëri qeveria shqiptare, Ministria e Kulturës dhe me porosi të posaçme të kryeministrit. Jo vetëm një objekt kulti e besimi, por kisha në fjalë është edhe një pasuri e rrallë e kulturës dhe besimit. Bashkë me rrugën e re që të shpihet te kjo kishë, ajo është kthyer në një objekt mjaft të vizitueshëm për turistët e huaj dhe vendas. Mozaikët, kupola, afresket, pikturat murale që datojnë që nga shekulli 13 janë sot një thesari trashëgimisë kulturore dhe religjioze e Shqipërisë.